Ka të tjerë mujahedin të cilët duan të largohen? Kasana i diga has kemi kanë beran? E flisin diçka të tillë me njëri tjetrin apo ishit nuk kishit besim? Va ba kasa da han diger sovat një kjer dit, jo mam nuk but sovat tësh, jo ba am diger të mat në dështit. A bana kolan هیچ رابطه ارزی یعنی رابطه که با هم داشته باشیم ممنوعه بهش میگم محفل نباید داشته باشیم së pari ti aty nuk ke asnjë shok sepse po të bësh shok me dikë është ndaluar edhe thyen rregullin atyre. Je beso tashkilat je robashit ایجاد میکنه اونجا که اگه من برم به سرفراز چیزی بگم بلافاصله میترسن که سرفراز بره به مسئولین بگه و بعد منو از سازمان اخراج کنه. Gjithmonë kisha frikë se për shkak të çësave unë do t'i thoja e zemë Safarasit, edhe pse e kanë vlla, që unë dua të dal, ai do t'i thoshte drejtuesve dhe mua do më dëdoni. ولی خیلی ها هستن که دوستان بودم صحبت میکردم باشون خیلی تمار دارم بیام بیرون ولی اینجا میترسونم شما اینجا بسا که بیام بیرون پر کم پس شمی که مکن دکلاروار چه دانین تا هیتنین Por thjesht kam frikë.